Shohët po që Kryesia e Federatës Sindikale të Shëndetsis ka dal me qëndrim kundër grevës duke thënë se kërkesat nuk janë në interes të punëtorve shëndetsor, me që ata marrin shtesën prej 60 eurosh dhe se ligji pagave është proceduar për miratim në qeveri. Për mes një njoftimi për medje, kjo sindikat të ekson se kërkesat e punëtorve shëndetsor do t'i realizojnë në përmjet dialogut me komisionet përkace si dhe me qeveri.